Ndonë se në numër të vogël dhe me disa regula higjene të shtuara, besimtarët kanë festuar si çdo vit ditën e Shën Joan Vladimirit. Kjo ditë është shënuar si e tillë pasi disa shekuj më parë, Shën Joani mendohet të ketë nisur predikimin e fesë ortodokse në këto zona. Duke besuar në mrekullitë e tij, besimtarët i janë drejtuar kishës në fshatin Shijon të Elbasanit, pa menduar gjatë për pandeminë. Çdo vit këtu është shumë, vinë shumë njerëz, po këtë herë është edhe virusi që na pengon. Shën Joan Vladimiri është perfekt dhe në banë mrekullira për neve. Besoni në mrekullitë Shën Joan Vladimiri? Besoj. Por festa është shumë e rëndësishme, sidomos për malazezët të cilët kremtojnë princin e tyre, eshtrat e të cilit gjenden në këtë fshat e Elbasanit. Për herë të parë, ata nuk kanë mundur të vinë në Shqipëri. Gjithë jetën e tij ja kushtoi paqes dhe përhapjes së krishterizmit në rajonin e Ballkanit. Si vjet ka me të vërtet ka shumë pak njerëz, sidomos nga Malezi, po thuj se nuk kanë ardhur, nga Serbia nuk kanë ardhur, nga Greqia, dhe kjo si stan për arsye të situatës vështirë. Mitropoliti Elbasanit, Shpati dhe Librazhdit Andon Merdani uroi besimtarët në këtë ditë të shënuar, ndërsa përcolli mesazhe për ngjarje të mëdha që sot trondisin botën. Shenjtori na tregon që pavarësisht se kush ishte origjina e tij, ai u dashurua edhe duhet nga njerëzit në vende të ndryshme. Për ne dhe vendin tonë dhe veçanërisht për manastirin e Shën Joan Vladimirit, është bekim që të kemi eshta tek këtij shenjtori. Në kuadër të masave të marra kundër COVID-19, mesha e mesnatës u shkurtua në kohë. Ekspozitat me ikonat e rralla të Shën Joan Vladimirit u anulluan, ndërsa në hyrje të kishës të binte në sy desinfektuesi i duarve.